Po pra shokët dhe shoqe, pitbulli me Hotel Room Service, krejt kjo për shkak se mysafiri jonë Arben Jonuzi është themelius i The Lobby Boy, një platformë cilë do t'indimoj hotelet, po indiman hotelet që një komi jirë, po qka është sakte do t'na tregoj ma mirë Arbeni, kemi nësu për qëta e kemi thirë, përshëndetje Arben. Përshëndetje. Knaci me t'pasë në studio këto në Urban FM Kaldzëm, janë një se mu rahatu kështu prej aty në ditëve në zeta që i kena pasë, ashtë në këto ditë pak ma të ftofta. Që pak ma fta të këtë ma flanë. Në prap të jetë së rrugës su në zifa dhe sa të jetë se kjerë në larë. Edhe njeri si po jetë po në zemë të qishë. Po, një aktivitet i vogël po është. Njeri është si në zemëja. Sa ma shumë për duret a jenë zemë ma shumë. Si kaldoja. Tregam pak që qishë po qkojnë këto ditë edhe apo më nëshë me jadalë. Mirë është të shku, zbonë manku, pja dalim dyqysh, po mundohëm, overall, ketë mirë. Overall është gjithka mirë. Super. Kemi me folë për një platformë që është kaqja interesante, është e themeluar në Kosovë, është e bumë në Kosovë, është e krijuar në Kosovë, është fjala për The Lobby Boy. A më nëshme nga të regu ma shumë qka është The Lobby Boy? Pa e njësim kështë, sepse ti e ndashta e je themelu si The Lobby Boy, edhe më nëshme nga të regu bash ma mirë se qka është The Lobby Boy. Po, thonë, The Lobby Boy është platformë për menaxhimin e hoteleve, ku i ka 4 produkte kryesore. E para është Channel Manager, pra lidhë drejt me kanalet online, Booking.com, Expedia, Airbnb. Pra e bën atë, e automatizën, sa dhome në t'lira, edhe ndryshimin e qime, pra updates availability and rates in real time është anglisht. Okay. Dyta është Booking Engine, është kjo faqa për rezervime direkte, ku mundet mu vendosë në website-in e hotelit, në Facebook, Instagram, TikTok. Edhe mira kësojnë është që rezervimet që vim për kësoj faqës, jonë pa komision edhe pagesën e bon musafiri direkt. Dhe më tonë, se si dhe hotel, ko qëfë sa ma shumë rezervime direkte me pas. E treta është Payment Gateway, pra kjo është për mujtë mi procesu pagesat e rezervimeve online. Virtual me charge, virtual credit cards, edhe me charge në rrasë është mësafiri në show. Edhe katët është Property Management System, PMS, pra është kjo kalendari qëndror, ku krejt puna për qëndrot në një vend vetëm. Okay. Do më thonë është nëse një hotel vendosëm me përdorë The Lobby Boy, atërë kome pas lecime shumë të mëdhaja bazë të këtyne pikave të cilat i kemi cikë. Po, që ajo është do më thonë qëlimi u konë kërë kemi bo platformën. Një hotel, për me pas sa ma shumë shqitje, du të mu listu në sa ma shumë kanale. Jo dhe që bëkim poshtë Expedia, Airbnb, Agoda, ta njësh, Google Hotel, së që shumë kanale tjera. Edhe ta është të qka ndodhë këto, mundet më tarë një rezervim për bookingut, nuk e kemi bjullë dhomë në Expedia, njëtë në kodë vjenë edhe një rezervim për Expedia, s'pra mundet më ndodhë që kjo prej përvoj se vetë komojtë të skatë të djetë, dhoma njëtë të shqit për dy kanalit të ndryshme dhe dy mësafirë dhe kam bërë rezervimin e njëtë. O, edhe ka ndodhë që me orë dy mësafirë për me njëtë aty edhe aty mu po pak problem. Dhe dy rezervimi për dy kanalit të ndryshme për dhomën e njëtë, ndodha human error, harran me mbyll dhomën se vjen musafirit vetë, është era, po anë është në qytet ku me shku që jam me bo, edhe shumë tjeshtë atë ditë harran. Do është amendal të ideja të vetë e përmenë këto se thashtë veti që është ka ardhë ideja për me bo një platformë si The Lobby Boy, të tregove që ma herët vetë e ke majtë hostelin, vetë ke pas hostel. Paka shumë nga tregu se që është mojnë të me të ardhë një ideje tjilë, për shambull për... Me aletsu. Me aletsu punën e dikujna... Me aletsu punën e dikujna tjetër. Po, hostelin 2012 e kena hop, edhe në fillim e kena bo një Excel sheet perfect, ma i mirë në botë, s'ka pas pa të pjerë në botë, po e nga konë të listu vetëm e një kanal. Edhe ka pas rezirin, po s'u konë e knaqëm. Kemi fillu në sa ma shumë kanale me bo listingun edhe automatikisht është rritë numri i rezervimeve. Po nga ka ndodhë kjo overbooking, se kena haru shumë tjeshtë haran me imi në bildhomen, edhe ta njena detyruna, për me bo diçka cila i menaxhon ketë këto availability në dhomat e lira dhe çmimet. Se nga ka ndohë për shembull në Booking.com i kemi ndru çmimet, në Expedia kena harru ose në Hostelworld kena harru me ndru çmimet. Verës me çmimet e dimrit për shembull. Okej, okej. Edhe tani që ka ndodhë është që... E ka bo dikush rezervimin në Expedia edhe ka orë me një çmim kërej tjetër që ka qenë hotelit. Po, qashtë. Edhe tani që ka ndodhë është që ka orë fresko për shemë, kjo artit, nuk e kemi ditë na
a ka bo pages na ka check-in as, s'kemi dit kur gjë hesh, edhe tani mi detyru dhe këto property management me bo, pra këtë kalendarin qëndror ku, përveç që dolin rezervimi dhe në kalendar, aty bote dhe check-in, check-out, pagesa, shërbime, shtes, unë këtë operacionit kryen me një kalendar të vetëm. A do më thonë krejt ka njësë, pas ka njësë, po për probleme personale, ma të pas kanë gjithu vetët. E tani sa u konë e shtirë për me kriju platformën edhe me mujtë me ofru qëtë platformë të hotela tjerë ose të persona tjerë që e keni ditë paka shumë që mujnë mi pas problemet e njejta. Veç kur po menojnë ato, vjenë si në njërësi, dykon gati 3 vjetë në ka zxatë për me dojnë në beta version, në vetëm për me mujtë me testu. Tani edhe një vjetë minimumi dhe qas kemi dojnë në versionin final për me mujtë aman për me shrujtëzu klientat. Edhe normal, atër u kun vetëm fillimi, po që një vjetë e gjysë, si në aty punu të shtu extra features, dhe qëta që kemi shtu edhe këtë payment gateway. Edhe qëllimi payment gateway është që me siguru klienti, me siguru klienti jo në shtë hotelin, me siguru hotelin që rezervimi që i ka online i ka të sigurta, 100% është problem, pse mund më afru dhe një 100% që po bile një 85%, kur vjen një rezervim online, bile është i sigurta. Ba, e din që kjo është reale. Arsye është se ka no-show, do më thonë probleme që hotelet kanë, e bën dikush rezervimin, nuk vjen hiqë në hotel, edhe si që është me qasht i musafirin për qatë dhomë, do më thonë si ty ka hub dhomë, realisht, edhe s'ki mujtë asë me shqit, tash është mënyra proper me qasht, po edhe ma e mira, e kanë edhe Booking Expedia një opcion guest pays online, do më thonë që ajo është ma e mira, realisht, se kur dhe bën musafiri online, pagesën, e din hoteli din që ky rezervim është i sigurt, edhe paret janë sigurt ajo. Po, paret janë ardhur. Nëse anulohet e kanë fiqe i naljet edhe më tani na mundën. Për mes platformës tonë udhën i charge chat kartelën virtuale të mysafirit aty personi që shkon. Është problem për shembull me bu xhona tilla për me mujt me pagu se për shembull nasi vendi vogël ne më kena problem me u çosën për platforma ndryshme me kryen ashta pagesa, jo nuk klojin para një muje kishim një problem ni bileta aeroplanit më ishin me blese. Nuk i njike këto kartelat bankare të Kosovës. A ndodh me pas një problem tila krejt mundën me pas qasit let? Jo, këtu Bookingu e ka atë opcionin guest pays online. Po ti në qo se aktivizon hoteli atë opcion, tani kur dhëtë që e bën rezervimin, Bookingu ja merë parit musafirë. Tani Bookingu ja dërgon hotelit një virtual credit card, e thot që ku i ki kartelin virtuale, parët e në këtu charge-e qëtë kartel. Po hotelet kanë pas problem me charge këtë kartelin virtuale. Ta shë kjo këndë më thonë problemi kryesor, ta shë kemi zgjedhë këtë problem. Pra mund për mes platformës tonë, direkt me charge atë kartelin virtuale. Do më thonë nuk existon më qaj problemi që mos me mujt me charge. Qka po du me ditë është platforma si platforma a funksionan veç në Kosovë, apo është një platforme që mundet më shfrydzu prej hotelive të ndryshme, e dina që kena ka gja shumë hotele, anashtë në Kosovë nuk është edhe një numër shumë i madhe hoteleve, po kena hotele në rajon këtë nga ato ofre, kemi Shqipnine, kemi Malnezi, a funksionan platforma edhe për jashtë vendit, apo është veç për hotelet e Kosovës? Shumë pyetje me vend, ajo platforma është web-based, domethënë kushdo mundet në cilën don shtet me kriju një llogari edhe me punu me ato. Na vetë se kena klientë jashtë të Kosovës, në Shqipni kemi, Maqedoni edhe në Rumuni. Para pandemisë kemi pas edhe në Tajlandë, në Portugali, kena pas edhe në Amerikën Latine, në Peru kena pas klient, po mas pandemisë normal kemi hup ata se mbyll ato hotele. Kështu që përgjigjja është po. Veç aki internet, shumë tjesht. Do me thonë veç internet, po të veç internetin të shme pasë. Pa, në do me të nalë internetin, se atë janë një dit pa internet. Që kja një problem me internetin, kam të utra nuk krej. Po du me ditë edhe diçka tjetër, saj përket hoteleve. Sa jënë të gatshme hotelet me marë një shërbim t'il? Pas të numrit nështë atë hoteleve që i keni mrena, ose sa jënë të gatshme qytetarë, si qytetarë edhe nëse po folin e prej Kosovës, që posajën nga qëmë për shambull hotelit kosovare me marë një shërbimi që jau hek, jau ljetëm për gjysë punë. Po, hotelit cilat janë të punu ma shumë se 2 vite, në thama, edhe janë përbol me këto probleme, atërat për ata shumë letë për marën këtë platforme dhe idinë edhe janë të interesum për me marë. Në të këto hotelit që vetë sa janë qelë,
nuk po di njëherë, den pi kuptoj se vetë sa kanë fillu nuk di as çfarë më bëma përpara, edhe halo nuk jam ballafaçu tamam me sfida, me probleme kryesore, me probleme. Halo s'ka ardhimri. Halo s'ka ardhimri bash. Domethënë ka interesim të hoteleve të cilat vin platforma. Ka shumë po më në hotele në platforma se di që se disa do të më kon numri i madh, po ai numri shkon gjithmonë të ushtuaj hoteleve. Po a ka hotele që e përdorin? Po, ka që hotelit që e përdorim, janë të knoqen, normal, jo fully satisfied, se i të normal, ajo është gjatë edhe në gjak i kena na këtë farë puna, gjithë kërkujmë për ma shumë. A, gjithë jemi kërkusin. A, ma mirë, është numri klienteve është i mirë, tonë, kemi sashtë e përmi 50 klienta, i kemi Kosovë kena, Shqipni kena, Maqedoni edhe në Rumuni. E, tregom për ata që po na dëgjojnë edhe nështë ajo në pronor të hoteleve, ose nështë a ka një shok që është pronori hoteleve. Tregom qka tjetër ofrëm platforma për letësimin e punës tjetër? Po, më thonë, që thash, qëlimi jonë është, ka qenë që tri probleme me zgjata. Më thonë, e para është për me siguru çdo rezervim online. Mm-hmm. Më ri spakun i 85% që rezervimi është i sigur. Mm-hmm. E pëse thashë në fillim, ka opcione se në booking.com dush mi zgjit disa policies që mundet nashta me shku deri 90-95%. Mm-hmm. E dyta është lecimi punës. Pra, krejt puna fokusohet në një kalendar të vetëm. Nuk ki nevojhin në bjullë dhomën atje, qële atje, ndroj qmimi, krejt për një vendit. Do më thonë, ti jap direksionet me një platforme, dhe qaj e platformi shpëndon për krejt platforma tjera. Do të ti, platforma tjera lidhen me një fjallë me The Lobby Boy. Po, lidhen qashtë. Edhe mund është qmimi të ndryshme, për shembull, është ashti, sot që fillon kë Festivali Sunny Hill, hotelet qysh ata që kanë dipëshona, për shembull, qysh prej janor të kanë ditë që më çdo datë është Sunny Hill, ata prej janor kanë mujt për këtë periudhë kohore mi ndryshë çmimet, mi bë çmimet më të volishme për hotelin, edhe kushdo që ka i për shembull janë në shkurt, çose ka bë update çmimin prej platformës tonë, ato vetë se kanë figuruar edhe në këtë kanal të tjera online. Domethënë veç është letuç aty puna për një 100%. Edhe treta është normal, menaxherat, pronarët e hoteleve s'ka nevojë në asnjë moment me thirr hotelin, shikojnë agendën sa mosafirët kanë prej telefonit, shumë thjesht pyqen, e din sakt gjendjen e mosafirëve në hotel, mund edhe bile me vendos një rezervim direkt prej telefonit, domethënë s'ka nevojë me thirr në recepcion hiç për me shtu në mosafirë. Sa është kostoja që mundën me pas hotelit për me punu me The Lobby Boy për shembull? Ajo është në varë prej numrit dhomave. Po, është bos numrit dhomave, është edhe fia mujor ose vjetore. A ka një start? Ne e kam hotelin me 15 dhoma. Po. Okej, për 15 dhoma të kish kushtu ty 55 euro. 55 euro mujore. Mujore. Do të thotë që nuk është një çmim shumë i madh për me i kry krejt ato obligime. Edhe tash që 2 muaj ditë gati e kemi bua dhe integrimin me kaktusin, po, pjesën e restoranit, po harisjen. Edhe që kemi bua, kemi integru dy platforma tona, platformën e hotelit, dhomat, me restoranin. Edhe ideja asojna është, përshemë nga të retina musafir të Siriusi hoteli për zona. Edhe inshallah përdorin lobin. Inshallah përdorin, inshallah përdorin lobin. Deri në prezantim apo. Po, dhoma kanë sa dush, miri bie. Edhe ideja është që çado që kena hangër kena pi edhe po doja me bë pagesën në fund, do të thonë bëhet këç shërbimet e restoranit bëhet room transferi direkt te dhoma. Okej. Edhe te në checkout dalin tani këta artikujt të restoranit që kanë edhe bëhet pagesa. Po, nisan interesant që i shkon, zakonisht kur shkon për hotelje e ki frigoriferin aty që mundesh me marrë frigoriferin rrezikshëm. Që mundesh me marrë sene aty, edhe miniparin. Për shembull, i rrezikshëm është, ose ofron The Lobby Boy një detaj till siç e keni bën me restorane, për shembull edhe prej miniparit që e ki në dhomë me mujt me i qit krejt senet. Në platform kënjena dhe ti kur shkan atë i ki kejt pakume, i ki edhe ato. Po, ajo, e kejt përshime edhe ato të lobby barit. Shton ato produktet, pra që i ka në... Të mini barit, lobby barit. Të mini barit. Lobby boy, më ka mirë në kry. Po, shton dhe ato produktet që i ka. Po, dikush du të me shku edhe mi kontrolu, a sajnë arzu të... Normal, okej. Se me bo masi me QR kode, ajo është... To, po, dhe shumë shtrejt, ato zakonisht nëse ka me najti kushtri det, ajo shkan ndrohen, ato gjitha det vin ekipi pastrime, te i ndran, i mush, edhe mund me kontrolu. Ama shumë është problem me kontrolu minibarin, se në pëzënë se ka bira aty,
i pina na bira, dolim në market, i mushim birat, i kthejna në minibar. Edhe i kthejna në minibar, që ku na ka ardhur një koleg tjetër, apo Samir është këto ambienti, veç vin koleg, koleg mas koleg. Është e provu. E vetëma mënyrë për me 100% kontrollu minibar, është në qofë se produktet e minibarit jon tamam vetëm për minibar me QR kod vetën special. Okay. Edhe ajo tani ajo është shtret shumë i vjen edhe hotelit. Sistemi, si sistem me. Na do të më falënderoj shumë që e ke gjetë kohën edhe që ka ardhur në orën e 5:00 afternoon delight, e kemi mësuar edhe një sa tjetër, po shpresoj edhe ata njerëz që ju kanë të ngu, kanë mësuar diçka sidomos, ata që kanë hotele edhe që duhen me aljetu vetit punën, mundën me përdor. Domethënë krejt çka ka, çka ka mul shumë shiroj, çka ka aty. Ka mullë shumë e shiro për me flejt. Krejtoni atë. Arben, falimderit shumë që jardhë. Falimderit shumë për ftesën, ishte knaci. Falimderit shumë, Arben.